të ndëruar kolegë deputet, tur për këtë do që përqesh flamurin, ta duash flamurin nuk do të thot të aprovosh gjithçka që vendi dhe poplu i ti bën, ta duash atë është mirë njohje për lirin, jo pa thënë këtë presidenti Kennedy bashkon pas veteti. Liria është një cak sublim për një popull, po aq sa e vërteta. Flamur mbi të cilin Schopenhauer na uzon të falimi çdo ditë mbi të. Para se në realitet të zbresim, për të ndëruar zbulusin e flamurit ton fajkonicën dhe mbrojtur veten nga rrufet e patriotëve të ndezur, po e citoj rilindasin e epërm të ku jep një përgjigje John Turgjve. Cilat janë kujtimet që shfaqë duke valuar flamurin? Nuk janë kujtime goditjesh kundër fqinjve, nuk janë kujtime lakmirash dhe rrëmbimesh, janë kujtime vetëmbrojtjeje me mundimet e palodhura dhe me trimërira të gjata e të forta, që kanë lënë gjurmë në letërsin e gjithë popujve të qytetruar. Nga kjo pikpamje, mund të mburëmi se flamuri ynë, si që është një nga më të vjetrit të botës, është një nga më të drejtet. Për fat të keq, shqiptarët në një pjesë të madhe të historisë së tyre, si shteti pavarur, nuk kanë patur akses të barabartë tek flamuri i tyre kombëtar. Frati i kujtimeve, Atë Zefthumi, ka një përjetim unik për metamorfozën e flamurit teksa rrëfen nëntorin e vitit 1944. Vetëm në kumbanorën e kishës franceskane, e cila zotnon të qendrën e qytetit, ende nuk ishte vu trobojnica. Flamuri Shqipnis, a i vërteti, pa spata, pa hyll, drillej përpelite i zymë të i vetmum dhe nuk shihte askën si veten. Përpi që i mu qindru stuhive, të ati dim një komunist, ashtu i shkym, i leckosun, valvite i papushim. Një ditë të lëtorit, dy partizan trokite në derë në kuvendit franceskan. Duam të hipim në kambanore. Dhe këtu historia mërë një ullë të gjatë, ideologjike, totalitare, ku për 26 vjetë, me fjalet e franceskanit, a i flamur trim, malok, i rëckosur, mbet aty si kufom. Kjo me kujtohet, kur pas 32 viteve pluralizm, përpelitemi, për dosjet e diktaturës, endet e pahapura, po ashtu të mbyllura, si mjetë e shantazhi, depersonalizimi, e balte, me identitetin e një shoqërie, e cila vuan dilemën e flamurit e lirisë kombëtare, apo atë të të së vërtetës publike. Fjala spion, që vërtitet si Çimçakiz në gojë, është flamuri i retorikës aktuale. Të tundë ndosjet, që ky flamur të paloset në sirtarin e së shkuarës, bashkë me faturën e vetë, morale dhe politike. Flamurin gjithmonë rrëmben pushteti, i cili akuzon, po thuaj njësoj, me të njëjtin fjalor kundërshtarët. Opozitën si shpërdoruse e ti, e interesave, e dignitetit kombëtar, e integritetit dhe integrimit, krenarisë dhe zulmës. E kjo ndodh sa herë pushteti me natyrën e ti, asgjësuese, rrëmbyese, ka nevojë ta përdor bezën e kuqe me shqipojnë dy krenare, në mes si gjethe fiku, simbulesi gënjeshtrave, korrupsionit, arrogancës, manipulimit të votës, dhunimit të kundërshtarit e plot cenet e tjera. Pushteti vendos patriotët në qiellin e epërm të parajsës dhe tradhëtorët në baltën e ferrit ku zhgërryhen si derra. Nuk janë aktet ligjore që janë mbrojnë dinjitetin flamurit, i cili shumë herë përdoret si tek romani i Balzakut, Lëkura e Shagrenit, ose në Shqip e fund shpinës së Gomarit, me cilësi magjike, për të realizuar dëshirat, në rastin ton të atyre që na qeverisin, apo të tarafit në gjitur me ta, ku pas çdo dëshirë të shprehur, e të realizuar, ajo ngushtohet, zvoglohet, tretet, derisa nuk mbetet me asgjë. Lëkura flamur e flamuri lëkur. Por të dashur koleg, kur Shqipëria ke qeveriset dhe korrupsioni është fjala magjike, flamuri zvoglohet. Sa herë mira shqiptar ikin dhe vendi shpopullohet, flamuri mbushet me vrima.
kur zgjellje pas zgjelljesh të vjellura, demokracia shndrohet në iluzion, flamuri mbetet në gjysmë shtisë. Kur njerëzit vriten në plazh, në rrugë, në oborrë shtëpie, në dyqan, kur në vend të taksive sugjerohen autoblinda, kur krimi sundon policinë dhe vendos hegemoninë, flamuri shërben si mbulesë për arkivole shqiptarësh. Kur paraja publike merret për të pastruar mbeturinat nëpërmjet inceneratorëve, por në fakt ndyn gjithë etikën publike me vjellin e tyre, flamurit i humbet në gjyra, zbërdhyllet, s'ka lavatriqe që e kthen në fe. Kur rrogat dhe pensionet janë mizerabil, kur pulsimet e stomakut mundin ato të ndërgjegjes, kur rrogat e mësuesve dhe pedagogve janë më të ultat në Evropë, bashkë me buxhetin për arsimin, kur rremuja administrative e shtyn hapjen universiteteve në gjysmë të vjeshtës, kur shkollat ngjajnë si magazina, kur liria e medias kërcënohet, kur gjykata s'ka lirin të jap vendime dhe mban peng opozitën, kur pushtetin nuk kontrollohet me prej askujt e me asgjë, kur qytetari zgjidh patronozhimin në para rebelimit, flamuri bëhet fërtele dhe himni kombëtar shndrohet në simfoni funebre. Kush e respekton flamurin që i vogël, do ta di ta mbrojë atë kur është i rritur. Por nëse modelesh politikani lokale qendror, me barkun lodër e mendjen kodër, që blen diplomën dhe kultivon bejte për ignorancën, me gromësira birre si kolon zanore, kur me akraballek merr votën dhe postin, kur djalja vajza pasëniku të pamund, me modelin e celularit të makinës, me pijet e ditlinjes dhe fishek zjarët e natës vendos standartin, kur silikoni dhe bisturia rivalizojnë të bukurën, kur anarkia perceptohet si liri, kur talavaja hashashi në qoshtë të palatit apo në një lagjit e Londrës, japin adrenalin hyjnore, ati për flamur kur, zoti birë ndërmënd. Me këtë rritën femije tanë do mësojnë çmimin e çdo gjeje dhe vlerën e asgjeje. Do të dinë emrin e kryeministrit dhe ministrave, po të asnjërit prej atyre që dhanë jetën që të kemi një flamur. Emrat e dëshmorëve mund të ngjajnë në markat e produkteve blektorale ose ato të xhinsave. Horizonti një shteti apo kombi kësaj bëhet i turbullt. Përgjësia bie mbi ata që bëjnë ligje, që shkruajnë rregulla, që ngarkohen për zbatimin e tyre. Ata që prezantojnë vizione ekonomike, arsimore, urbane, kulturore, ata që të fusin dorën në xhep dhe së nxjerrin pa të kapur diçka. Mbi ata që duhet të mbrojnë pronën publike dhe jo të kthejnë oborr të kullave të tyre. Kjo përgjësi bie mbi ne të gjithë këtu, por shumë më tepër, mbi qeverinë, e cila mungon gjithmonë në përgjësitë e veta, por është prezent me flamur në dorë, duke rrështuar justifikimin dhe akuzat mbi opozitën, e cila po qeveris keq vendin dhe qeverinë prej 9 vitesh. Dhe në fund të nderuar kolegë, po e mbyll të reflektim me titull publicistik Ne dhe Flamuri, me një përcaktim të një burri që Shqipërisi dha gjithçka, dhe studimtarët e saj i dhuruan plumbin. E kam fjalën për atë Anton Harapin, i cili gjykoi në vitin 1942, se përveç skeptikeve dhe apatikeve, ka dhe shqiptar, të cilët, duke i lënë me një anë vlera shpirtërore dhe ideale, po përpiqen pa mas që të modernizojnë dukjen, çfaqjen dhe jo qenjen, gojen dhe fjalët, po jo mendimin, barkun e jo shpirtin, rrobat e paraqitjen dhe jo veprat e ndërgjegjen. Me këta, mos paqa fjala s'pun. O Zot, mos ju aqit kujt në hise, o Zot, prapsoja Shqipërisë. Por ka dhe shumë të cilët një mend duan të asilin botën shqiptare mbarë, barova. Duan të vendosin idealet dhe kështu duke në altësuar dhe siguruar vlerë shpirtërore, duan të përtrijnë tërë jetën shqiptare. Bashkë me kërkesat ideale, duan të shtojnë dhe përmirësojnë dhe të mirat materiale. Zot ju Allah shtë mbarën, i rofshin Shqipërisë për gjatë e motë. Me gjasë, për një pavësi tonën shoqërore, këtyre u rëmbehet flamuri nga dora, himni nga goja, Shqipëria nga ëndrat, dhe në fund u mbetet vetëm shkopi që shumë kush se përdor mirë. Faleminderit.